Ne kemi aftësinë të arrim çdo gjë, vërtet çdo gjë. Në qoftë se përdorim kohën ashtu siç duhet, të zgjedhim çfarë do të jemi në kohën dhe në momentin e duhur. Çdo ditë përballemi me pengesa dhe me sfida të cilat na ndihmojnë të rritemi dhe të përkufizojmë atë që ne jemi. Çdo arritje vjen me bindjen për të provuar diçka të re, ndoshta duke kaluar çdo limit, të mësojmë rrugën drejt suksesit duke arritur çdo synim. Në mendjen time janë ruajtur çaste dhe momente të cilat i kanë dhënë dritë rrugëtimit tim. Janë momentet më të mira të cilat kanë lindur nga zgjedhjet e duhura, dhe ti bën diferencën çdo ditë me atë që ti vendos. E armja shkruan një kapitull të tërë, mbushur me ëndra dhe ambicie. Prandaj ëndërro dhe realizo ëndrën tënde.